Si pasoj rishive të shumta të shiut gjatë së sotme sërish ka patur vërshime në fshatin Shipkovic të komunës së Tetovës. Gjendja në këtë fshat sërish paraqitet të rënduar nga vërshimet, ndërsa ende nuk ka raportime për dëm eventuale, si në njerëz apo në të mira materiale. Një ekip i televizionit Koha është nisur për në këtë fshat për të sjellur detaje nga gjendja në këtë fshat, ku një vit më parë kishte viktima në njerëz dhe shtëpi të dëmtuara. Fotot janë siguruar në kas për televizionin Koha, kurse në vendjarje janë nisur ekipet e zjarfikësve dhe të ndërmarrjes publike komunale. Më shumë informacione në lajmet e orës 21.